për kaprin në Himar për plasen interesat politike afatgjata të Greqis, për të cilat agenda është disa vjeçare, me interesat ekonomik të ndezur rishtas për shkak të zhvillimit të turizmit nga pala shqiptare. Omonia dhe Pëpëdhënieshët, të cilat janë shvendosur drejt Himarës dhe Bregut, dhe pikërisht me agendën e tyre për të arritur për të kthyer edhe Himarën një bashki minoritare. Pra ky është synimi final, po themi, nga pala greke. Pra ne dim që agenda e Athinës ka qenë e tillë këtu e 150 vjet dhe nuk ka ndryshuar. Është e njëjta. Ndërkohë që agenda e Tiranës është shumë fluide, e paqartë. Nuk ka ditur si do ta trajtojë Himarën, nuk ka ditur se si të trajtojë problemin e irredentizmit aty. Sepse ne dim që ka një efektivitet të madh të deklarimit grek. Ne dim të që. Dhe sigurisht që ka ndodhur për shkak të privilegjeve që janë dhënë nga shteti fqinj. Por shteti shqiptar po thotë se ka bërë asgjë për këtë çështje. Dhe aty ne shohim që vit pas viti votat e kandidatëve dhe me të Omonias vetëm rritet. Dhe si doli që fitoi Beleri një vit më përpara, që duke i pa imagjinueshme me bashkinë e madhe të Himarës ku ishte edhe lumi i Vlorës i përfshirë aty. Ndaj, shqetësimi real kjo është. Pra, për te një fitore se kush e doli, PS-ja apo PD-ja me konjunktura që ato bëjnë. A ka një agent tjetër që shteti shqiptar nuk ja del dot? Mua kjo po më duket shumë shqetësues. Dhe agendën themelore që unë shoh të Tiranës, edhe të kryeministit veçantë, është vetëm një agendë ekonomike të fortë aty. Shumë të fortë. Pra ne e dim që aty po investohen miliarda euro. Ka një problem të madh me pronësin. Dhe ky është interesi thelbësor që ajo bashki të jetë afër me qeverinë, në mënyrë që të mos ketë asnjë probleme.